golan nga porta në port shien rradh në fushat e futbollit. Por një të tillë ka shënuar portieri i ekipit Vllaznia e Pozhëranit Jasir Bajrami. E përveç se bëri diçka të pazakont, e shënoi edhe golin më të rëndësishëm në historinë e klubit, pasi për herë të parë do të luajnë në barazh për Superligë. Na kena luajt me Kosovën e Prishtinës, jashtë në Prishtinë, dhe u kon rezultati 1-1. Dikon minuta 90, minutat shtesë janë kanën, dhe topi ka ardhë drejt unë, edhe unë e ku marrë me degazhu, me gjetë lojtarin tonë, për me jep gollaj, tana fati ka dashë se ka pas shumë shi, edhe topi ka rëshit edhe ka hingoll. Në fakt, ky gol u shënua 3 javë më parë, por me qenë se liga e parë nuk ka mbulim medial, gjerimi u bë publik tek këtë shtunë. Për Bajramin, ky është gol i paharruar. Për mu o konë shumë gol i vlefshëm, se me atë gol na i kina marrë 3 pikë, edhe o konë dyqysh 3 pikë që na kanë siguru barajin. Por edhe në një ndeshje para kësaj, 23 vjeçari nga Shkupi, sërish kishte dhënë kontribut të madhë. Një lojë më përpara kina lutë me Istokun, Mrena, edhe kumë bo asist për ngol, Sulmusi Lirian Ferati e ka vonë gol me asistin, tem të analojnë tjetër, kumë jep gol. Në barazh, Vllaznia Pozhëranit do të luaj me Ferizajn, kurse nëse hynë në Superligë, kryetari i klubit po thotë se duhet të gjenë alternativa, pasi stadiumin nuk e ka në gjendje të mirë. Vllaznia Pozhëranit është me ekip shumë të komponume. Pak në qëmë pesh, a e kemi për para Ferizajn apo drejten. Ne do të jemi fitust, po bendojme që do të fillojme ndërtimin e stadionit që nga qëshori. Deri në momentin kër të regulohet fusha, planifikojna që me shfrytëzu fushën e dy ekipe fqenje, Ferizajt apo të drejtës në Gjilan. Ndeshjet e barazhit Vllaznia Pozhëranit për ball Ferizajt dhe drita kundër Dugazinit të Klinës do të zhvilluan me datë 3 dhe 4 qershor në stadiumin Riza Hlushta të Mitrovicës.